28 prilli ka hyrë në historinë e malit të zi, pasi për herë të parë kë shtetë një një krye minister shqiptar. Me 25 vota pro dhe 2 kunder, Dritana Bazoviç u zxolë në krye të qeverisë së malit të zi. Deputetet e social-demokratve ishin ata që votuan kunder. Qeveria do të ketë 18 ministri, 4 në kryetarët e saj do t'jen një kosishtë dhe ushtruës dhe tyre të ministrive për katëse, dërsa 2 do t'jen ministra pa portofolë. Pas betimit Abazovi që theksoj se qeveria re do të synoj në sundimin e ligje dhe zhvillimin ekonomik, pes linjat prioritare të veprimit të qeverisë do tjenë lufta kundër korupcionit, investimet të qëndrueshme, integrimi në bashkimin e Europian, zhvillimi qëndrueshëm, mbrojtja mjedisit dhe afirmimi fëmive dhe rinis. Në vazhdimaj theksoj se antarët e qeverisë janë të obliguar të meren me të ardhmen dhe ju më të kaluarën. Jam krenar për një bashkëpunim të rritë të subjekteve të cilat në të kaluarën kam patur dhe kundrështimes njëri tjetrit. Abazovic tha se synimi qeverisë re është ribërja shtetit të së drejtës, i cili në nënkupton zgjedhjen e Këshillit Gjyqësor dhe subjekteve të tjera, për të cilat është nevojshëm një konsensus edhe më i gjerë. Ai gjithashtu përmendi vazhdimin e ndërtimit të autostradës Tivar Bolare në gjetjen e mënyrave të favorshme të investimit për këtë projekt, i cili sipas tij ka rëndësi të madhe për zhvillimin e përgjithshëm ekonomik. Kryetare e Kuvendit të Malit të Zi, Uzgjoll Daniela Gjurović, ajo vjen nga rrallët e Partisë Popullore Socialiste. Por, si unë gjetë Dritana Bazovic në kryet e qeverisë në mali të zi, presidenti Maleze Zmilo Gjukanovic i adha mandatin për formimin e qeverisë qeverisëre vagabondit, si që kishte quajtur dikur politikanin nga ulqini, kura Bazovic ishte prej deputetve më të zëshëm kunder qeverisë të ti në parlamentin e mali të zi. Politikanit e cilit nuk i pëlqen nacionalizmi, në Kosovë endë nuk njëtë shumë, në Shqipëri edhe më pak, por në Maltëzi, 36 vjeqari që kishte doktoruar për shkenca politike në Sarajev tashmosh në mesin e figurave kryesore politike dhe jo vetëm për vëndin që e ka zënë në hierarki. Për para si të niste vrapin drejt majës së shtetit, Abazovic ishte aktivist qytetare bashkpuntori gjatë i organizatave jo qeveritare në fushën e të drejtave të njëriut. Aja angazhojë në projekte që kishin të bënin me promovimin e multikulturalizmit në e ish Shugoslavis pas luftrave më pasa i kishtë shkuar në vëndin e multikulturalizmit, kishtë punuar për pakon në shtetet e bashkuara, tërsa mërë të pjesë në programin e departamentit e shtetit në Washington DC. Në zgjede e fundit, a i bëri histori në Maltëzi, pasi mori 4 deputet në kuvëndë.